Gati një vit pas po thojnë qa ke folti aty. Pytja nuk është qa kom folun me një takim, ja nuk është qa kom folun me një takim që u kon publik me dhjetra njerëz. Pytja është qa ka fol ai veç me Vučićin e me Lajçakun me një dhomë. Kërkush s'u kon tjetër aty. Qa ka fol, a e dini ju? A s'u të di. Presidenti i Republikës së Kosovës, po s'më kanë tregu çka kanë fol. Parlamentin e keni pas. A ju ka tregu juve najherë si opozitë? Kur? Pra, a nuk mendoni që e kanë detyrim me dalë para qytetarëve me një dhomë, veç vetë, veç vetë. Kryeministri i Kosovës, presidenti i Serbisë edhe ai Lajçak Epsteini. Që ta trajën vonë, dhe që ta trajën vonë. Edhe ko gjagjat. Që kjo është pytja? Që kjo është pytja? Unë e kam transkriptin e asaj që kam diskutu, incizimin kam e publiku. Po na, parlamentin e ardhshëm, komision hetimor parlamentar, me kërku që kanë diskutu ata, që kjo është pytja. Ata që kanë diskutu, ata që po më qepin, ata që po më qepin, ata që po më qepin. Du ta.